Me emrin e Majë Zot, paqet Majë Zot qoftë me gjithë ju, shikoni këtë të re nga Kurani, kapitulli 24, vargu 3, ku i Majë Zot thotë që zbritëm Kurani në një natë të bekuar. Faleminderit Majë Zot, numrova shkronjat të këtij vargu dhe më dolën 27. Natë e bekuar, bëhet fjalë për natën e Kadrit. E bëra këtë duke kopjuar idenë që i kishte dhuruar i Majë Zot Ibn Abazit, për sa i përket kapitullit me titullin Nata e Kadrit, ku ka numëruar 3 herë përmendet Nata e Kadrit. Dhe i kanë rezultuar 27 shkronja, ose fjala 27 i ka rezultuar nga e para, deri aty ku thuhet që paqe deri në agim përsa i përket asaj nate, dhe i kanë rezultuar po 27 fjalë. Pra, dy tregues ja ka dhuruar i Majë Zot Ibn Abazit, faleminderit Majë Zot, një, ma dhuroj mua në kapitullin 24, duke kopjuar këtë ide dhe u bën 3 tregues. Një thënie e famshme thot, 3 tregues, 3 indici për bëjnë një provë. Edhe pse ne nuk kemi të drejtën të themi që është një provë, por ama një provë tjetër e kemi në lidhje me këtë çështje. Çfarë prove kemi? Të gjitha netët e muajit Ramazan, qoftë edhe ato 10 netët e fundit, asnjëra nuk kanë qoftë edhe një tregues që është njëra ndër ata, nata e Kadrit. Ndërsa nata 27 ka 3 tregues. Shpërndajeni pra leta di njerëzit, sepse shumë i thjesht duan të lëshojnë zemrën për lutjet e tyre një natë, natën e Kadrit. Edhe ai që agjëron apo adhuron vetëm atë natë. I Majë Zot ndoshta na e ka thënë, pa na e thënë, pse nga që do të na adhurojë më shumë. Pra le ta lëshojmë zemrën natën e Kadrit.